Erald, erdhëm pak vonë, po do ta rekuperojmë gjatë pjesëve të tjera. 2 ndeshje shumë të rëndësishme, ti përveç me Partizani si je me skuadër tjetër tifoz normalisht. Partizan. Si ke parë këto? Domethënë është një formulë që, okay, ti jep ato emocionet e saj, por kë shikon më favorit për ta ngritur? Ka pas nga të dyja palët, sidomos ndeshja mes Vllaznisë dhe Ignatias. Ishte një ndeshje shumë e bukur, me thënë drejtën. U vlerësua nga të dyja palët, por ulja e Marshit nga Vllaznia ka sjell këtë ecuri që ka tani. Ulja e Marshit. E imponuar nga kundërshtari apo qëllon ekipi që ndoshta nuk mund ta ruajë atë. Ndoshta nga mentale mund të them, sepse ka shumë ndeshje që Vllaznia nuk po tregon veten që ka pasur gjatë gjithë këtyre kohëve, dhe prandaj Ignatia është shumë mirë edhe nga cilësia dhe nga ana taktike, dhe prandaj është këtu ku është për momentin. Aty te Partizani çfarë bëhet? Ti e udhëheq ekipin aty duke qenë kapiten në furë. Si është situata? Mirë, deri tani mirë. Shpresojmë për vitin tjetër të tregojmë forcën tonë si klubi i madh që jemi. Do të shpresojmë që vitin tjetër të shohim te ekipi A aty. Besoj se po. Po pa e lënë edhe unë 19-ën. Ka mbaruar aty? S'ka më ndeshje, besoj. Po, s'ka më. Pushim. Kur e ke nisur karrierën, Herald? Kam qenë në moshën 8 vjeçare. Në moshën 8 vjeçare. Te Partizani në kohën kur filloi ajo pjesa që akademi private, dhe më pas në moshën 15 vjeçare jam regjistruar tek. Pra ke rreth 4 vite aty. Si ndihesh? Shumë mirë, në momentin shumë mirë. Do ndroje Partizani me Tiranën? Jo, asnjëherë. Jo, asnjëherë. Faktikisht kemi bërë pyetje edhe futbollistëve tjerë që kemi pasur këtu në studio dhe Tiranën nuk e zgjedhin. Arsye? Kemi pasur shumë futbollistë në studio dhe kur ka ardhur rasti për ta pyetur nëse do t'i bashkohen në ekipit të Tiranës,